Biznesi i vogël në qytetin e Durrësit është përballur me dy goditje të njëpasnjëshme. Fillimisht përmeti në fundin tor 2019, i cili u pasua nga pandemia e Covid, duke bërë që fuqia blerëse të pasojë rënje të ndjeshme. Në tregun e mallrave industrial, çdo ditë mbyllen qepena si pasojë mungesës së shitjeve që po i çon këta tregtar drejt falimentimit. Të klasifikuar si biznes i vogël, kjo kategori nuk e përfitoi pagën e luftës, duke bërë që shumë prej tyre të mos i rihapin më qepenat pas heqjes së izolimit prej pandemisë në prill të këtij viti. Ndonë se jemi në prag të festave të fundvitit, tregtarët thonë se nuk ka shitje, ndërsa e kanë të pamundur të gjejnë një punë tjetër. Ata shprehen se atmosfera e festave nuk ndjehet, ndërsa ky është viti më i keq, pasi nuk arrin të nxjerrin të ardhurat të mjaftueshme për të përballuar jetesën, ndërsa një pjesë e tyre kanë menduar ta mbyllin aktivitetin. Kjo bën një skapun. Asi gjë tjetër. Çfarë bësh? Po skapun, nuk ka punë. Nuk ka punë. Njerëzit janë të tremur, janë të friksuar. Shumë, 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 shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Me zor po vjetojmë, nuk e dim as vetë. Edhe nuk e dim si do përfundojmë. Rrezik ta mbyllim fare. Tani është e vështirë. Vetëm këtë punë kemi. Po mundohemi. Inshallah me shpresë çdo ditë. Është nga dita në ditë bie më shumë. Nuk ndihet fare. Shumë e vështirë, shumë pak ka. Ka pak lëvizje dhe punë fare. Çdo vit më e dobët. Vizje shumë më dobët lëvizja. Pirusi punën e vet, tërmeti punën e vet, ditorimisht. Nuk justifikohet, po edhe shumë mallë, shumë lekë hedhur, s'ke ku shkosh. Taksat plus, shpenzimet e shtëpis dihet si gjithë. Qa të bësh? Ora, ky është zero fare. Ky është vit më i keq. Ja dhe ne gati. Edhe unë gati jam për t'ju. Që sa mal kam edhe do t'i gjitha mi. Shumë pak. Nuk e justifikon, po mosha jonë të ashtin e nuk kemi se ku... Në dëmë se jemi dhe në mosh të madhe dhe s'mund të kërkojmë punë tjetër. Në këtë treg kanë qënë të regjistruar rreth 300 subjekte, por nga dita në ditë, numri tyre po të kuret si pasojë e uljes së ndjeshme të fuqisë blerëse.